As që kum pas mend bile që është ajo aty. Kur u afru e kum pa në retrovizor në pasqyre, edhe ajo flokët e bardha. Po e di, jo mu tut, po mu tranu edhe hiq ma larg se të shtunën. Pse? Shtunën sa ke qenë në Kosovë Hasan? Jo, ty tu u kthy për Zvicër. Okej. Edhe gjysa natës tu ngu muzikë, tu i ra ferret, ku me ditë, ka i kisha shket mend, gruja u kon fjetë, krevet. Edhe u çu ajo me dal mu ul përpara, o as që kum pas mend bile që është ajo aty. Kur u afru e kum pa në retrovizor në pasqyre, edhe ajo flokët e bardha, edhe diku nuk unë ka një i natës, është loj me loj, që s'e prita. Edhe beso, po në parking jugnale, ku thotë, he shkëm të, të pim ka një kafe se e të mi kishtim ba, të për shka të bone, për qysh more shka të bone, O, zot. së më folë që pak me thonë, e më Çfarë qua, gabimi ke bo me tut gruja, kjo kja me... Ja, krejt ato poje që i kum posta, folë kufshin, po që u tutë një herë për një. Më qaq pas ke fluturu larg me mend sa me harru me kon je. Beso, jo, mare, ishte i qetë në vozitje, se zakonisht vozitjet e ka ora 1, 2 natës, ku nuk ka Tani pushon. Lat, edhe ajo fjet në robo ku me ditë që kështë shtu për ujë dhe u tu tak, edhe të këtyre orë të për. E kum po në herë të retrovizor në pasqyre edhe flokët e bardha, ku afru më në herë. Ma lana i dhëmë, pra në qafë. Të pas ka kthjell. Ja, ja, të të më, ja, së të në më shumë fjetë. E të gëzëm që lisytë, na.